Menoj që mas mirë të veshët e në verhugja. Stili I tina edhe është I gjatë shtu, qatë veshë I kohije. Prej femrave vlyra qitoku. Po sigurisht se femrat veshën më bukur. Po nuk dëshirë me identifiku, po më përgjithsi femnat jenë ma elegante. Nuk dëshirë me përmen me emra, po më ndoj shumë I cose gjitha. Matë mirë dhe Albin Kurti. Qështë pat këj I LDK-s, që ka dalë me gruhe. Po. Kë haradini herashtu, po që kë një gjithkon botën përëndimore në intelektual dalin me prezentohen me gruhe. Thot burri matët me gruhe, e gruheja matët me ari. Aj që nuk I tregon poplit se që ka gruhe, ka familje, aj smeriton me qenë asiparin katunin e vetë, se jo, shtetin me vëheqë. Që këj fundit, LDK-s, këj veshët kështu. Këj haradini herashtu herë kështu, por edhe aj veshët mirë. Lirta dhe liu, e di që e shoha jo duket shumë mirë në pamje. Prej me shkojve nuk I analizoj diri në atë mas detalje. Prej politikanëve. Po vlora që të ko. Po që në stili vlorës. Politikaj me shkoj? Arben vitia. Okej, unë mendoj se ministresha bukur shtu qysh vishet apo? Mimoza bukur vishet. Mimoza kusari. Edhe është fit, është gjithmon sportive. Mandej Albulena është e mirë, Albulena Hagjë, bukur vishet. Prej mashkujve, Albini mirë vishet, krita, a Glauku, duket bukur. Pejta gjitha që më kam pëlqiu Ulfiona Ljoma. Shumë, më kam pëlqiu më veshjen, nejën, gjithë që ka. Se ndjekë shumë dhe politikën, pa u... I would say, I'm speaking English. Blirë ta Deliju prej femrave? Me shkujve, nuk di, nuk isha thonë e emër. Se sështë që edhe qa që I njo edhe I për cili. Kush veshët mas miri? Po, në politik. Prej politikanëve. Po. A shumë thashë. Kësha po dyrë në ajë veshën, si zotë një. Si zëtë një veshë. Nuk di tjetër kush që bënë teshë matë mira se ashtë më thaqë. Pe I grove. Në politikë. Ty I bebre qikë s'po di. S'po ja u di e nëtë. Ishë presidentja e të kete Jahjoga. Ndukët këtë.